Ne. Përshëndetje për gjithë. Sot kemi të ftuar pedagogun në Fakultetin e Shkencave Sociale, në degën e filozofisë, gjithashtu studiuesin e filozofisë, përkthyesin, zotin Arment Mua. Zotin Mua, faleminderit shumë që pranuat ftesën. Faleminderit juve për ftesën. Sot do të që të flisnim kryesisht për Deleuze, me që ju e keni studiuar edhe në disertacionin tuaj, Deleuze, edhe pikrisht do të që diskutonim ç'është filozofia e Deleuze dhe Guattari. Që në parathënien e librit ç'është filozofia të Deleuze Guattari, ju si redaktor dhe Elvis Hoxha si përkthyes, konsideroni se nuk është metafilozofi, por si emër i një simptomatologjie filozofike. Se pikrisht simptomatologji filozofike, zoti mua? Po, së pari, për të parashtruar pak një, si them, ferment kulturor të njësë mëson për në Shqipëri, duhet të them që këtë tekst është një ribotim, Elvis Hoxha e pati përkëthyër vite më parë, është një nga ato rastet pat lume, ku teksti më në fund arrin të shteroj tirazhin e vetë parashikuar për herë të parë, dhe jemi në botimin e dytë të radhë të rishikuar, të riredaktuar, të riparë natyrisht nga përkthyesi. Dhe ky tekst, siç e thatë ju vetë, ka një veçori që, duke qenë një tekst i rëndësishëm i shkruar nga Deleuze dhe Guattari, se shpeshherë harrohet emri i dytë, pra një tekst i shkruar me katër duar. Gjithashtu, paraprihet nga një parathënie e shkruar po ashtu me katër duar, pra e Elvisit dhe e imja, ku në një farë mënyre, si thua, jemi përpjekur të reduplikojmë, të rimarrim dhe të ripropozojmë gestin që vetë Deleuze dhe Guattari bëjnë. Në atë pikërisht fluks shkrimi, ku është vështirë të dallohet se ku dhe kur shkruan njëri dhe ku dhe kur shkruan tjetri. Pra, në kuptimin që përmes këtij gesti, që shumë krye, jemi munduar jo vetëm të japim një, të themi, parashtrim të një perceptimi të mundshëm, të një propozimi të mundshëm për të lexuar, sepse ka shumë natyrisht në tekstet e pasur filozofi, por edhe për të rezonuar, për të prodhuar një gjest rezonues me vetë gjestin që është ky tekst, që është filozofia, i shkruar nga Deleuze dhe Guattari. Në këtë kuptim, si thua, efekti i parë është krijuar tashmë, në kuptimin që kur dy njerëz takohen dhe riprodhojnë një gjest, por pa majmunëri, po thjesht e riprodhojnë duke dashur çfarë, të të nxjerrin në pah, të evidentojnë atë që është singulariteti i shkrimit, atë që është singulariteti i konceptit, atë që është singulariteti i zonave rezonuese. Kjo është gjë e rëndësishme që në një farë mënyre, domethënë pa rënë zigzage dialektike, por në pasqyrim e disi më kompozicionale jemi munduar të bëjmë. Pra, së pari si shpjegimi i gjestit dhe i ftesës me ligjit. Çështja që ju shkruat në pyetje, pse simptomatologji është i takon asaj që unë quajta një propozim, një mënyrë propozimi për ta lexuar këtë tekst, i cili mundohet të mbaj parasysh faktin që filozofia në jetën e gjatë, në shkrimet e shumta filozofike të Deleuze-it, praktikisht është teksti i tij i fundit i madh i rëndësishëm, Deleuze-i vdes në 95, teksti që është filozofia është botuar në 91, është teksti që ka shkruar bashkë me Felix Guattari. Ka katër tekste të Deleuze-it shkruar me Guattari, që janë njëri më i rëndësishëm se tjetri. Dhe do të them që por një filozof që e ka sprovuar kaq gjatë veten, siç e thot ai vet në parathënien e tij, kaq gjatë veten në ushtrimin e filozofisë, ndjen se në një moment vjen koha për të pyetur
qësh kjo gjë me cilën jam marrë për jetë. Dhe, si të ashtë këtë pyetje është ruar kaq pas til, për të e, në mënyrë kaq të drejt për drejt, në mënyrë kaq gati-gati brutal, në vërtetësim që kërkohet. Në jep me një herë një indikim se këtu nuk do të bëhet fjalë për një metafilozofi. Kjo është një pyetje e shtruar në orën e intimitetit. Pra, nuk është një nga ato tekstet ku autori me shumë erudicion dhe me shumë arkitekturë ndërton objektin ndaj të cilit mban distancën e shëndetshme për të thënë tamam, ja pra, se çfarë është pak a shumë filozofi. Në këto kuptim, që është filozofia, është vërtet një, si të them, zgjatim filozofik, një përgjigje filozofike që nuk del nga imanent në filozofi. Do me thëmë, basti këtë teksti, është të mund të fitet për filozofi, brënda imanentës të filozofisë. Kjo është gjemë spikaku, si të them, që e dalon Deleuze-in në përgjithësi dhe këtë tekst në veçanti, në që nëse përkasim. Pra, një metafilozofi do të ishte, si të themi, një propozim shumë profesoral, didaktik, me një distancë, me një dalim, jo imanent, po gati-gati, një loj distancë transcendente mes subjektit që po e shtronë çështjen dhe objektit që po trajtohet si çështje. Këtu nuk është fare stili i Deleuze-it, ka shumë pak mund të jetë i Guattari-s që nuk ka vuajtur në një nga si të themi aspektet e akademikit. Por nga ana tjetër ne e kemi propozuar leximin e këtij teksti, domethënë atë rrjet konceptual që trajton këtij tekst si një simptom evolutiv. Arsyeja pse ne e kemi propozuar si të tillë ka të bëjë jo vetëm me tekstin që është filozofia në veçantë, por edhe me gjithë atë gest filozofik që mban emonin apo shifrën Gilles Deleuze. Sepse, për të bërë pakës historik, Deleuze, që është njëri nga filozofët kryesor të rilindjes së Nietzsche-s, të sërë që shumët Nietzsche e Renaissance, fillim viteve 60, është autori që në 62-shën, botoni një tekst shumë të rëndësishëm, u saroni që ndërkohë Nietzsche është mjafti, harruar, për të njështë shpesh i diskredituar, i kesh interpretuar, i ngarkuar me aspekte të një si të temi interpretimi të rësisht arbitrar në lidhje me nazizmin. Dhe është një kohësisht epoka e dominimit të fenomenologjisë, eksistencializmit dhe dialektikës. E ashtu quajtura periudha e tre hëve, që është gjatë deri në 26 vjet. Por pikërisht kemi këtë Nietzsche Renaissance dhe Deleuze është njëri nga filozofët që propozon një vepër të rëndësishme. Që titullohet pikërisht Nietzsche e la filozofi. Dhe interpretimi i tij kryesi, pra reinterpretimi, rimarrja, rivlerësimi i Nietzsche-s konsiston tek termi simptom. Domethënë tërë filozofia e Nietzsche-s duhet pas një simptomatologji. Sepse vetë Nietzsche vendoset në raport me historinë e metafizikës, me historinë e moralit, me atë që ne e quajmë historia e filozofisë në përgjithësi, me metafizikën të kuën, si të tjë. E konsideron se ka ardhur momenti që gjithçka të ripërcohet dhe të ripërcohet në kuptimin që domethënjet nuk janë më aty për të konsideruar si të pandryshueshme, të kristalizuara, të sedentuara, të konsoliduara. Por janë gjithmonë situash kuptime të cilave ju duhet gjetur kuptimi. Dhe më thënë, ajo që ka rritë për të thohet, është vetë kuptimi i kuptimi. Dhe si e tila dhe, kuptimet në, po themi, aspektin e filozofisë teorike dhe vlera në aspektin e filozofisë morale, janë të tëra për të rikaluar në si, pikërisht në një si diagnostike, për shkak se në vend që të merren si emërtimet e sëmundjeve apo të shërimeve, në fakt do të merren si emërtime simptoma. Dhe aty hapet ajo që më pas
nga Nietzsche e tutje do të mund të konsiderohet qoftë si një dekonstruksion, qoftë edhe si një hermeneutikë përgjithësuar. Ma di Nietzsche do të shkojmë më tutje, për ndoshta do të kemi rasta rikatën tek vetë dhe në zguataria, kjo hermeneutikë përgjithësuar, Nietzsche ka edhe një sistem vlerë singulare, një vlerë tamam një shqip për të të tijën, që kjo hermeneutikë përgjithësuar dhe të tuar tamam si një estetikë. Por, me gjitha të, pra, fillon filozofia e interpretimit, është e famshme aforizma e Nietzsche-s, nuk ka fakte, por ka vetëm interpretime, dhe në këto kuptim, ajo çka që ndron në themel të një aforizmi të tillë, që është aforizëm programatik, pra jo një aforizëm kalimtar. Ajo që ndron në themel të një programi të tillë është pikërisht konceptimi i një filozofie si një simptomatologji. Tani dhe ne e kemi parë pak a shumë si të tillë tekstin që është filozofia, po edhe më gjërë filozofinë e Deleuze-it të përgjithë, si një simptomatologji, do më thënë si një tekst, jo vetëm që ripërcon aspektet fundamentale të asaj që ne quajmë filozofi, por edhe si një tekst që në farë mënyre kërkon gati-gati një vetë diagnostikim nga në jonë. Do më thënë, ne vetë e shohim tekstin si një simptomatologi, sepse shohim vetë vetën si simptomat të mundshme në këtë tekst. Pra, në këto kuptim, neve shëndrojmë tek simptomatologia, sepse simptomatologia lidhet në pas me një genealogji, në konceptimin e filozofisë, një genealogji. Me një genealogji të atyre që mundohet të gjurmoj ngjarjen, që mundohet të pikas mbërjet, që mundohet të kaleroj dhe të shtjeloj diferencat, dalimet, ku do shofshin, janë gjitha koncepte që natyrisht kërkojnë shtjelim të më vetëpishëm. Pra, në dalim nga thjesht vetëm një genealogje kuptuar si një histori. Genealogjia dhe dhe historia në këtë kuptim, në gjan një mikrohistori, në gjan pak a shumë historisë shkollës analeve, por ajo që ka kërkon të bëjë genealogjia, është pikërisht të gjurmoj këto zona, thuaj se pa dallueshmërie, po ku në fakt prodhohet dallimi, këto zona drithije, zona gri, do të shkuaj Foucault, zona, do më thënë, shumë jo të bujshme në një farë mënyre, po që pikërisht aty konsiston vendi një ngjarje, nyja e një mbërjeje, pra e një dëvënie, e një procesi që implikon për mes dalimit një shëndërim, por një shëndërim imanent, kjo dhe të qaruar, pra mbërja, kjo më që i paraprim bërje, se ka propozuar si term poeti Renard Zeko, të ne e kemi përdoru, kjo mbërje, pak si mbrujtja, po pa mbritur të mamë të ka i produkti final, kjo mbërje implikon këtë shëndërim imanent, të ndryshim për mes parimit të dalimit, po që mbetet në imanent. Jo kalimin nga një term të kjo tjetër term, që do të na shpinë të gjithmonë në një fushë të aktualizuar, por pikërisht gjurmimi i një virtualiteti në mbërje të vetë. Të ndalojmë pak edhe tekstili, zoti mu. Teksti, a mund qëhet i mirë kur prodhon heterogjenez edhe kur heterogjeneza implikon një stil që mund të shpre? Pra, a mund qëhet një loj rezatimi i ndijimit në koncept? Po, më përqeu shumë formulimi i pjesës fundit të pyetjes, është pa dyshim për të vënë në pah, në veçanti në rastin e Deleuze-it, po gjithmonë do të themi Deleuze Guattari, po unë do të referojmë Deleuze-it sepse e ka të tematizuar edhe në tekstet më hershme këtë aspekt. Pikërisht një raport, një
sensibilia, raporti ndjesore, si më tiju, me konceptin dhe me mendimin. Ishte shumë e fort, fort karakterizuese. Dhe tani, kur vjen puna tek stili, natyrisht stili do ta rrezatoj të sensibilia të konceptit. Dhe do ta rrezatoj në të gjitha ato aspekte ndonjëherë edhe tensionale, problematike apo paradoksale që hapet mes sferës ndjesore nga njëra anë, mes ndjesores ose si thotë Deleuze më saktë, të domethënë çështja tek ndjesoria nuk është thjesht ndjesia, nuk është thjesht ndjenja, por është qenia e ndjesorës, pa nga një aisteton. Çështja shndrohet në një aisteteon, një aspekti kryesor ku sfidohet ndjeshmëria, është pikërisht si të mund të bëhet e ndjeshme e pandjeshme. Dhe në këtë kuptim pra, nuk është e mundur që e ndjeshme, e pandjeshme, të bëhet e ndjeshme pa hyrë në një rezonim, por në një rezonim heterogen, do mos dëshurisht, me mendimin, në këtër asë me konceptin, sepse për të lëgjim mendimin filosofik, është gjithmonë konceptual. Por është pra një koncept i cili nuk është, të është mbyllur në vetë vetë, është një koncept i cili është vendosur në një rezonim, shpesh herë, heterogen, me atë zonë të intuitës, ku grumbullohet, apo ku pështilet kjo sensibilia. Dhe në këtë kuptim, pra, aspekti një takimi që përbën një heterogenezë mes konceptit dhe intuitës, si intuitë ndjesore, ose të ndjesore në vetë vete, përbën njërën nga premisat e stilit. Pra, stili është naturisht, jo thjesht të vetëm të mendosh saktësisht, korrektësisht, një rigoroze për njës konceptere, por stili fillon të marë të shëndërohet e i vetë një shifër, shumë të rëndësishme, në një shifër, kur të një shifër, pleonazëm të rëndësishme, një shifër, të re filozofike, i vetë konceptet marë një tjetër konsistencë, të mes të rezonimi heterogen, me ndjesor, pra stili do të bëhet karakteristike e fortë disa filozofëve të shekullit të 20, gjë që përpara nuk ishte një domosdoshmëri. Domethënë, të mos ngatrojmë ato që neve sot i shohim edhe me ëndje, apo edhe me pak ironi, si shifra stilistike të x autori apo y autori. Me stilin të kuptuar si një generator filozofik. Pra, natyrisht, një gjë është idiosinkrazia, si të them kantiane, por ata që janë taftë të dëjnë një tekst pak a shumë në original të Kantit. Një gjë është ajo, e krejt tjetër gjë është kur stili bëhet ai vetë generator konceptual, në gjizës, i madhë konceptual, sepse tashmë stili e ka hapur konceptin. Do më thënë ka hapur konceptin në atë zonë, ku ndjesoria fillon flet dhe pasuron konceptin. Dhe në asjel, të në thërishë, vetë ndjesoria që të mund të kalojt e konceptin, i është hapur tashmë konceptin, dhe koncepti po ashtu është heterosi, dhe më thënë tjetri i domosdoshëm i ndjesores që është ndërkallë. Pra, ajo që duhet të them është stili në fund fundit. Vërtet, filozofia konsiston në krijimin e koncepteve, por stili në këtë rast është diçka më tepër se sa koncepti. Një koncept, jo një meta koncept, po pra, por është një koncept me këtë madhe. Si. Përsa është, natyrisht, nuk pretendoj të shteroj një që është një kash të rëndësishme dhe të ndërthurë, që shpjellohet në në shpërhapje të ndryshme. Realisht ka një, si që quajtë, në të drejtë rezatim. Por, gjë e rëndësishme është kjo dhe më që filozofia fillon tashmë të flasë për me stilit, stili merë një rëndësi parsore. Jo më kotë, të shërë filozofë, si punë e Deleuze-it,
nga të tjerë autor fqinë me filozofinës, po duha tani të jemë rëtoj në zhandrë dhe disiplinë, apo jo më fati, dhe më kërës ishku pojët, artist, ishuajnë poet të filozofinë. Ka një arsye pse kjo poezi në filozofi, po pa u marrë realisht në poezinë si të tjilë, me gjitha të hapja filozofisë në një poezi. Mikpritja nga në tjetër e vetë poezisë, kjo ndjeshmëri e poezisë për këtë lloj filozofie, të ndonë do më thëmë të prodhoj një shije realisht, jo vetëm të dëshmuar, por të ndonë të ngjizë një shije të re, dhe më një shije të re edhe tek lexuesi, një shije të re edhe tek ai që i mendon këtë tekst. Dhe realisht janë ngjizës të mdhenjë eksistente. Në vënë është dështirë të ngjizë në eksistente pa kaluar për mes ti apeli që është ti. Përmendët shia, mirë po, nuk duhet të kalonim këtë pjesë pa ju bërë një pyetje. Pse shia e ka të vështirë të rënditet në hierarki, zoti mua? Po, shia është, si të temë, për nga vetë përkufizimi është anarkike. Do më thonë, kjo është e bukura dhe të Deleuze-i. Kuptohet, ka një historicitet kjo çështje. Nuk e di për shembull si do të mund të gjendej e njëjta pyetje e shtruar në autor, themi shumë me përkatësi politike diametralisht të kundërt, po kur flasim për Deleuze-in apo edhe për filozofët e tjerë që ata që se tu ashtë kanë kaluar në prurjen e madhe, në qasjen e madhe Foucauldiane, si që janë pas taj, si që kënë më tutje Rancière, Jacques Rancière. Ajo që zbulohet, është gjithmonë shia për kontingentën dhe të kuptosh që kjo kontingent gjithmonë përcakton një të vërtet, si temi qarmatos, që themeli i gjdo hierarki, hierarkie, pra hierarkia në sistemin platonik. Themeli çdo hierarkie në fakt është anarkia. Dhe pikërisht kur flasim për shijen, në qoftë se shija do të hyjë të sistem me kaq kollaj lloj në një hierarkizim. Atëherë si thua do të kishim një reduktim të shijes, një reduktim të ontologjik praktikisht të shijes në një si të themë, një prirje analitike. Një sjellje më saktë analitike. Ndërkohë që shija është një apel, shija është një nuk ka shije pa një gest sintetik. Nuk ka shije pa diçka që realisht të ngjit në kuptimin enka se përdor këtë fjalë, pikërisht për të ikur, për të dredhuar aty fjalori apo asaj terminologjie e cila mund të gjithmonë të hierarkizoj fenomen. Në këtë kuptim, pra, shia ka një ngarkesë politike, vjen aty për të përmbysur një hierarki, vjen aty gjithmonë për të sjellë një rrezik, vjen aty për të çarë një rend tashmë të stabilizuar, tashmë të ndërtuar. Domethënë, shia është, si themi, një rikushtetuese, por që niset nga një pozicion gjithmonë i brisht. Dhe kjo është tepër prekse, sepse si thua, mundohen të shkërmoshim soliditetet e mëdha, ato soliditetet që shpesh e në marrin fëmë, për mes një brishtësie, por që ka një rezatim, një aftësi gryes, një... që është të gërishtë shia. Dhe... veç kësaj, pastaj, që pëse strukturojmë më theosisht dhe edhe historikisht në pikpamja teorike përgjigjet, kuptohet që me kritikën e tretë të Kantit, me kritikën e gjykimit, në 1791, është përcaktuar se e vetë në mënyrë, por të dhënë dignitet një shije, dhe pra për të nëse në shije, në të është dhe vetëm në atë që quhet de gustibus est, në më thënë që është e shije, së është tjeshtë në shije individuale, është një universalitet subjektiv. Pa nga momenti që një filozof kaq strukturues, kaq sistematik sa Kanti, fillon bëhet ai vetë një lloj poeti, teksa fillon të flasë për shijen e gjykimit estetik. Dhe thotë që shija, problemi i shijes, është pikërisht që neve nuk dalim dot nga një kontingjent që karakterizon, sepse vërtet
fshia kur vjen puna tek e bukura. Këto parasysh kanë të klasifikuar. Kur vjen puna tek e bukura, fshia po nuk pretendon një universalitet, në shpare e mëndon. Por ama, karakteristika thelbësore e saj, që këtë universalitet pun tjetë vetëm dhe vetëm subjekti. Dhe këtu kemi zbritje në thelësit e subjekti. Pra, në fund, fundit, qëpar kuptojmë, dhe kjo është një temë që vetë Deleuze e ka trajtuar, dhe madje përfitoj të ata përmend, pasi tekstin shpërthyer në gjithashtu në Shqip, Ponga, Elvis Hoxha, redaktuar po nga unë vite përpara dhe botuar nga shtëpia botuese Zenit, që titullohet pikërisht Filozofia kritike e Kantit, është teksti i 64-s, në mbas Nietzsche, ku Deleuze shtron këtë problem kantian të kritikës në përgjithësi dhe të doktrinës së fakulteteve, sidomos tek tre kritikat e Kantit. Por interpretimi që bën Deleuze është pikërisht duke privilegjuar kritikën e tretë. Dhe interpretimi i tij është si themi ndoshta pak jo i tepruar, po rivendikon originalitetin e këtij interpretimi, ku thotë se kujdes, kritika e tretë nuk është një plotësuese e dy kritikave të para. Domethënë, estetika, gjykimi estetik, nuk është një plotësuese e gjykimit teorik, pra i gjykimit njohës dhe i gjykimit moral. Të dy këta fare, njohës dhe moral janë gjykime përcaktuese, në kohë që gjykimi estetik është një gjykim reflektiv, pra pa domen, i mungon autonomia në kuptimin e fortë. Ja. Por ama, as nuk pranon të jetë thjesht heteronom. Dhe të rëzë në thotë, kjo kritike të rejtë, kjo gjykim estetik, nuk plotëson të të pare, por në fakt i themelon, po ku i themelon? I themelon pikërisht të kjo munges themeli, të kjo të kjo fërkim, të kjo tension që është një estetik, dhe më thënë një universalitet, por subjektiv. Dhe gjdo heri të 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 gjdo heri të vendosë shumë në qështë. Në këtë kuptim, duke të figurë, dhe më thënë, ante liter, para se ta filozof politik ta tematizojnë kontingentën në filozofi, duke të figurë Kanti, për mes zërit indirekt dhe lëzit të thotë që në fakt çdo hierarki u themelon në një anarki. Qoftë filozofia, qoftë shkenca, qoftë arti janë tri motra kaoide, tri bijat e kaosit, se cilat ndërkash janë diferencime për kaosit. Pse kjo lidhje me kaosin? Pse domosdoshmërisht i vjen krijimit nga kushti i raportit që arrin të krijojë me kaosin. Po, kjo do një përgjigje pak më të shtruar, si themi, për kuptimin që teksti është shkruar me disa premisa, edhe pse të heshtura, me disa premisa të qarta të politikës, të cilat në ndjeshmërinë time janë tërësisht të vlefshme, madje shumë më tepër të vlefshme sot. Që tu është karriera dhe pak të koha. Ne shohim, nuk e di, shohim ditë për ditë edhe në universitetin. Universiteti është gjithmonë më pak në universitetin, të një përfiturim i ideve. Dhe gjithmonë më tepër një ndërmarrje ku sfida kryesore është menaxhimi dhe jo krijimi konceptual apo ideologjik. Po kjo e ka pra një arsye, e ka një arsye natyrisht rritet shumë me vitet 80 e ka shkuar galop progresiv në këtë formë. Se kjo është disa nyje shumë perverse të lidhjes së një dieje specifike me pushtete specifike, po ashtu në farë mënyre e kanë uzurpuar, të shumë dhe kanë përcaktuar dhe pëshmërin e dijes. Pa ardhur kur, si të arteri të këtë momenti ku të bëhet një pyetim autentik i çfarë do të thotë reduksion i dijes. Se në fund fundit është një dije reduktuar, është një dije tashmë e diktuar, nga nevoja të imponuar, nevoja të induktuar apo ashtu. Nuk ka asnjë referent natyror që karakterizohet nga një shtrëngesë reale. Qëto që? Të duhet një
takimi po saqëm bi këtë temë. Po, qështja e kaosit, para se të trajtojë si të tjilë, lidhet me një bashkë përkatës të arsisht negativë, që për dhe lëzin është opinion. Tu, më dhënë është interesant fakti që nga aspekti filozofik, armiku i pari madhi opinionit është Platoni, dhe është interesant pra se si një anti-platonian si Deleuze, një filozofi që i bashkohet gjestit Nietzschean, që është përmbysja e platonizmit. Në këtë aspekt, të paktën në aspektin frazik, pra të formulimit të frazës, që armiku më i madh, banaliteti më gigantesk për cilit rrezikojmë vdekjen komike, është opinion. Pra, në vend që të prodhojmë mendim me ato specifika që ka në tri shtjelljet e veta ka oide mendimi, pra mendim është filozofia, mendim është po është shkencë, mendim është po është arti. Dhe të treja janë disiplina krijuese, pra të mendosh një, dhe të krijosh, dhe tu jemi prapë të një statut, si temi ontologjik Nietzschean, në më thonë, dhe lëzhin e këta aspekt është Nietzschean, krijimi është gjemë dhe të edhe të vërteta të krijojnë. Pra nuk është partizani i zbulimit, në këto kuptim është anti-platonian. Platoni të vërtetën e vendosë një të vërtetë që ka dignitet ontologi, dhe si e tjil pra duhet zbuluar, nuk mund e të krijojnë. Por një anë tjetër, si që në mëson me një herë gjesti filozofik, interpretimi që filozofik, që rrasë Deleuze i bën Platonit, filozofit tjetër, është që, po, vërtet kjo themelohet tek ideja, i statut ontologjik, pra ideja është e vërtet, por, për para se ideja të ketë atë statut transcendence të existences objektive, Deleuze duhet ta, më falë, Platonit duhet ta krijoj konceptin e ides, pra edhe koncepti i ides nuk është i dhënë, nuk është. Pra krijimi i paraprin gjithmonë zbulimit, zbulohet vetëm ajo që ka është krijuar. Pra, o thosha, opinioni është armik i mendimit në përgjithësi në sotë. Dhe në këto kuptim, mundet të krijohet edhe një rezonim i tillë në Platonin, sepse është shumë më pak rrezik, shumë i zgjidhur të Platonit se sa opinioni. Opinioni pikërisht i e bllokon mendimin, e pengon mendimin, mendoj, e uzurpon, e përcudnon, e dhunon, i përcakton kufit para prakis. Pra një farë mënyrë edhe e tal me diktatë. Dhe naturisht, gjitha kjo duke e ridikolizuar, duke e bërë që sa. Në këtë kuptim, thua në shoftë se ne jemi një shoqëri opinionale, një shoqëri opinion, tashmë të përgjithësuar, të zgjeruar. Opinioni ka depërtuar çdo qelizë sociale. Çfarë mbetet, do të thonë, cili mund të jetë një lloj, si thua, burimi prej nga të mund të prekën, të nxirren, të merren ato forca, të cilat janë forca autentike të mendimit. Dhe natyrisht i vetmi vend sipas Deleuze-it është kaosi. Në kuptimin jo vetëm që kaosi ka qenë gjithmonë një referent i pashmangshëm, në kuptimin është për shembull origjina e pathëndshme dhe e pamendueshme e mitologjisë greke. Por pikërisht, si e tillë, domthonë do parë vaksisin tonë, sepse fakti që merret si origjinë, por nuk thuhet asgjë për këtë origjinë, është si thua një lloj arkeje e munguar, është shumë një lloj tensioni sesa një diçka që është aty. Dhe në këtë kuptim, pra, si kur të mjaftojmë me ta që kaosi është një forcë për mendimin, por ai vetë është i pamendueshëm, imperativi deleuzian, nga ka thënë se ajo që ka
duhet ndjerë, është e pa ndjeshmja tek ndjesia, ajo që ka duhet menduar, është e pa menduara tek mendimi. Pra, nuk mundet të kemi një mendim realisht, autentikisht krijues, nëse ky mendim nuk hyn në raport me kaosin. Nga ana tjetër, rreziku është nëse mendimi apo ndjeshmëria, ndjeshmëria artistike, hyn në një raport të tillë me kaosin, që përsithet, pra indiferencohet, shuhet në këtë përsithje tek kaosi, aty ka mbaruar gjithçka. Do me thonë, ajo çka e rrezikon mendimin, është një vdekje e dyfish. Në njëra anë është vdekja komike tek opinioni, që është një vdekje, si themi, komikisht brutale, apo brutalisht komike. Dhe një vdekje ndoshta tragjike të rrat, që është vdekja tek kaosi, por të dyja janë funde të mendimit, janë pika fundore. Në një kohë që ajo çka është interesante për Deleuze-in është gjithmonë në mesin. Pra, të mendosh, do të thotë, natyrisht, të mendosh apo të ndihesh, do të thotë të evitosh, pra të mund të rrish në ekuilibër duke evituar rënjen tek njëri pol ose tek poli i tjetër. Dhe duke qenë se atëherë mendimi por vendja e duhet të punojnë me këtë material që vetëm te kaosi mund ta marrë. Atëherë sistemi detyra e këtyre formave të shprehjes e këtyre disiplinave të mendimit është diferencimi prej kaosit. Pra, materia kaotike duhet të filloj të diferencohet, të tjere, të formohet, të formësohet, të përmes atyre mbërjeve, dhe jo përmes një forme që merë formë një ere një, një shkire mbërjeve, bashkushme, në mënyrë që nga kaotike, të bëhet kaoide, dhe të bëhet një bie kaosit, një kaoid që një originën, një pra burimin, një originën kaosit, por që tashmë nuk është kaos, që tashmë është diferencë. Ama, kjo duhet kuptuar, është gjithmonë një gjest i rrezikshëm. Pra, është shumë e saktë ajo që e Deleuze e ka thënë, vazhdimisht në tekstet e tjera, që gabim thelbësor është të menduarit se të mendosh nuk është gjë e rrezikshme. Të mendosh është gjë e rrezikshme. Të krijosh është gjë e rrezikshme. Pse? Sepse që mendimi të ketë dinjitet, të ketë autenticitet, duhet patjetër të kalojë një krijim, si them kështu, fundamental. Po krijimi fundamental duhet të ndodhë në këtë hesabe të kaos. Ne duhet ta diferencojmë pa u indiferencuar të kaos. Kjo është drama e madhe e mendimtarit, drama e madhe e artistit, por edhe drama me sa duket e shkencëtarit, e shkencëtarit autentik, sepse të tre këta janë krijues botë, në të tre këta krijojnë ledhueshmëri specifike të botë. Po, përmendët edhe imanenca në fillim, por pse të merron imanenca pikrisht edhe filozofët? Dhe pse pikrisht për këtë mbetet imperativi filozofik e pamendueshmja për të menduar. Po, në një farë mënyrë i erdhëm rrotull sa e çështi për gjatë këtyre përgjigjeve, po. Pyetja është shumë, si themi, tepër sfidues, është aq sfidues sa është e pamundur të pretendosh të japësh një përgjigje të drejtë për drejtë dhe jo më kot, edhe një autor si Deleuze nuk e ka dhënë dot një përgjigje, domethënë nuk e ka menduar si të dhënë një përgjigje të drejtë për drejtë, po më tepër përgjigja duhet sistemi të mishërohet në këtë gjest filozofik që ai ka bërë thëri, apo nga natyrisht është filozofi imanentës, sikundër ai veçon brënda traditës filozofike një, si të themi, arkipelag të vogël që ka prodhuar gjithashtu traditën e vetë, që është tradita imanente. Duke nisur nga Spinoza, duke kaluar tek Nietzsche, Bergson. Si pas ti, këta autor, ma di duke nisur me Lucreti, si pas ti, këta autor janë autorët e imanentës. Dhe, se është sfidë
është speed sepse është më tepër se speed, do të thonë është një tmerr, siç e vetë, është një tmerr dhe termi tmerr këtu lidh me sublime, pra do të ketë diçka sublime, por diçka sublime të pa shpallur, të pa kristalizuar, dhe më në gati të pa perceptush, në të gjimane e. Sepse neve kemi kolaj që të identifikojmë sublimen me transcendentin, diçka që është aty, për balë në, aq e ndryshme nga ne, aq e shformuar në raport me ne, aq e pa krasu është në fushin e saj në raport me ne. Sa që me njëherë i atribuojmë një tipar transcendentin sublime, nështë punë është qëpar të njërë në është një në nëmë. Është sfida filozofike par excellence, sepse ajo është çështja, do të thënë si të ndërtosh për gjatë ethnis terrenin ku po hedh hapa. Ku bëhet fjalë të hedhësh hapat në terren ekzistues. Dhe fjalë të shtrish terrenin e qenjes përmes fuqisë së mendimit. Po çështja e imanencës është e komplikuar tek Deleuze sepse kjo është çështja që si themi, do të munduar të jemi të kuptushëm në tërësi. Imanenca konsiston të fakti që mendimi duhet të thotë qenjen. Gjë që është shumë e vështirë ta bëj në mënyrë identitare. Do të thonë, po çfarë duhet mendimi nëse mendimi bëhet thjesht dhe vetëm një tautologji e qenjes? Por nga ana tjetër, domosdoshmëria e mendimit, dhe kjo është edhe mësimi heideggerian, domosdoshmëria e mendimit konsiston pikërisht te ky raport ontologjik me vetë qenjen, pra nëse mendimi e humbet këtë domosdoshmëri të raportit me qenjen, ka humbur vetë elementin e tij autentik. Por nga ana tjetër, kjo është çështja që të thuash qenjen nuk do të thotë të bëhesh një tautologji e qenjes. Pra, çështja e imanencës, tek Deleuze i artikulohet pak shumë në këtë formë, që mendimi duhet të thotë qenjen, po pikërisht duhet ta thotë qenjen si dallim. Pra, jo vetëm si dallim prej saj, mendimi dallon prej qenjes, dhe duhet ta thotë përmes dallimit që mendimi është në raport me qenjen. Por tek sa e thotë, duhet njëkohësisht të marrë përsipër bërjen e dallimit tek qenja. Pra, kjo është çështja e imanencës. Dhe është ndryshe, do më thëmë, këtu filozofët ndryshëm, bëjnë që ndryshëm e ndryshëm, kuptohet, unë po mundohem të raportohem imanentës të Deleuze, po ka për shumë të filozofë që shkojnë në transcendenta të caktuar, na qofë që këto edhe jo më teke njështë transcendenta, po disa transcendenta në të vogë, të cilat të mund të shërbejnë, si të themi, si pika referimi, të cilat pra bëjnë piketa, udhëzues, përkujdes, që mund t'jenë herë moral, herë politik, herë filozofik, në kuptimin teorik të fjalës. Dhe si këtë është pra është një udhëtim interesant me të vetëm, por është një udhëtim më i sigurt, sepse gjithmonë ke këto piketa që paga shumë të drejtojnë, të orientojnë, kujdes këtu, mos e të promatë një autoritetin e kësaj, për shumë tradita. Tradita ka një autoritet transcendent në raportin. Po që është e është që si implementohet në vetë vetë e tradita, në një kohësish dhe të që është e imanent. Dhe, pra, shumë filozofë, i vendosin të transcendente të vogla, pikërisht për të evituar rënjen në kaos që implikon imanent. A ishë thamë për para të lidhër në kaos, e ishë një qesë tipik i imanent. Pak to, si të temi, ku lavrojtimi, piketa orientuse, të stime i bëti të shtirë, stime i bëti të rezikshëm. Në njëherë, më bëti të rezikshëm dhe për të tjerët. Në momentin që implikohet si model, mund të bëhet edhe rrezikshëm për të tjerë. Thënë kjo, vetë sfida par excellence e filozofisë, sepse filozofitë të transcendentës, të suksesshme, njohin, domethënë aty ku implikojnë konsensus, prapë kemi tentativën, kemi përpjekjen për t'i dhënë një formë
si të themi, fluksit imanent, për të dhe një form transcendent, një mpiksje, një do më të vendosë një pikë mbritje në një identitet të cilin e një si vlerë dhe pastaj fillon të apërdorë shpikërisht si një shpërndarës a priori. Do më thënë, a i fillon të humbas vlerën e vetë kështë regulatorë dhe merë një rol pushtetues, imponues. Pra, fiton fushin në gjizëse në identitetet individuale, sociale, politike, kështu në ata. Imanenta mbetet gjesti autentik, do më thonë, një piktor, një poet, një filozof, nëse do realisht mritet e të apoteoza e krimin, nuk duhet të hëllë dorë nga imanent. Por, nuk mund të bëjnë këtë pavet dhije, në që pikërisht është e pa mendueshme e mendimit, e pa mendueshme për të menduar, e pa ndjeshme për të ndjerë, pra, nuk mund dhe të them të fis të rrugëtimi që në gjanë një përpjekje, asë njëherë nuk e dim do për fundim se përpjekje, në të këptim ka një tragizëm, edhe të këtë dëzi ka një tragizëm, që e ripërpunon nga një dhe ndoshtë të këtë tragizëm konsiston të kërështë të kjo, imanent. Shkrimi i fundit i Deleuze-it, është një shkrim shumë i shkurtë, një faqe e pak. Dhe pikërisht titullohet tamam si një testament. I rivendikuar pas testamentit të madh që është çështja filozofike. Dhe titullohet pikërisht Imanens in vie, pra imanenca gjithika një jetë, tre pika. Pra, qa do të qa aludon, se të temë, i titën e tijë. Imanent një jetë, një jetë, jo jeta ime, jo jeta që ka këtë identitet, që ka identitet në këti subjekti. Pra, kjo njëje jo shtuse, është fundamentalit e të imanent. Dhe një kohësisht, imanenta ka të tipar vitalist, takon pa dy shumë jetësore, por është një jetë, është një singularitet, është një, si të them, një zë në ato shumë si zëra, është ku se cili ndjek modulimin e vetë. Në këto kuptim pra imanenta është gjithmonë rrezikuar nga kaosi, qoftë në përsitjen për kaosi, qoftë në prodhimin e një kaosi si efekt. Por nga ana tjetër, në qofë se ne evitojmë këtë raport fundamental me kaos, si pas dhe lezit, asgjë autentike në këtë rëbërë në ndimin. Sërish më të ngullon, më rezonon një titull, në famë shumë Heideggerian, që farë do të thotë të mendosh, ku në të rishtë hapja është ne nuk mendojmë akoma. Pikërisht, nuk mendojmë akoma. Edhe Heideggerian në mënyrën e vetë, në mënyrë tjere, në një gjest tjere, prapë se prapë kërkon të kushtetoj një imanent filozofikë, këtë në tonë që. Dhe pra duke që është një pengë, ose jo një pengë, po një vokacion një filozofisë të marë. Si të vishë, edhe a i vokacion që e bënë ndoshta filozofin të pa fundi. Edhe pse fjala absolute, në fakt, duke dhe sakë, se s'duhet të besohet se që territorializime dhe rriterritorializimi i mendimit transcendojnë psikosocialen, të themi, psikosocialet, por asë reduktohen në to, ose pse janë abstraktime të tyre, ose shpreje ideologjike të tyre. Do doja të ndërlidheshim këtu, zotin. Po, në kuptimin që duhet ndaluar në mendimin e Deleuze, duhet ndaluar dy rrafshe. Rrafshi i parë është ai që me të, domethënë do ta quajmë virtualiteti ose virtuali. Dhe rrafshi i aktualis ose i të aktualizuar. Tani së pari këto dy rrafshe do të thonë shiftin e vjetër, problematik të kritikuar edhe nga filozofët të tjerë, para Deleuze, sidomos nga post-kantiani, po edhe Deleuze lidhet me këtë traditë të post-kantizmit. Që është çifti tradicional, pra aristotelian,
qenje, në fushë një pra potencialiteti dhe aktualiteti. Në kuptimin që potenciali është gjithmonë një fushë mundësie, kurse aktualiteti është thjesht realja si që ekziston. Çështja është që ne nuk kuptojmë shumë, do të thonë për ta thënë me një metaforë, sepse kam përshkruar edhe koha shtrihon, për ta thënë me një metaforë, çifti potenciale reale është si të dalësh për peshk me një rrjet me hoje shumë të gjëra. Në çfarë ndodh, peshqit kalojnë qetësisht nëpër këto hoje. Ajo çka propozon Deleuze është zëvendësimi i këtij çifti tradicional, pra me një çift të ri, i cili prap na shpihet në imanencë, pra, sepse raporti i tyre zgjatet në mënyrë të tillë që të ndërthuren, do të dalin nga njëra tjetra, që janë çifti virtuale aktuale. Pra, çfarë është aktuali? Aktuali është një virtualitet i diferencuar. Në këtë mënyrë, si të themi, virtualia është një, do të thonë, po të bëjmë një referencë për të sqaruar, si të themi, pa hyrë në teknicizme ekstrem. Është një potenciale shumë më ngushtuar, është një potenciale me aftësi efektive ngjizjeje. Nuk është një potenciale si kusht mundësie në përgjithësi, po të di a e qartë, por është një potenciale e aktualitashmë, është një potenciale në aktësi, por është duke u vetë diferencuar për të prodhën atë. Pra, është kusht mes këti gjesti efektiv që është gjenerimin i vetë aktual. Tani, në këtë virtualitet, të kohet e një, më thëmë, ato që neve i quajmë ngjarje të mendimit, ai dimensioni eventualitetit të mendimit, do të gjithmonë në këtë virtualitet të shkon drejt aktualizimit. Kur mbrim tek aktualja, neve mbrim tek një plan ku si thua, frutat bien se janë të pjekur, dhe janë tashmë ata, domethënë në fushën e aktuales, në prizmin e aktuales, neve jetojmë në një botë të identitetit. Unë e di që jam, unë e di, si filozof që nuk jam një substancë, nuk jam një hipostaz, pra unë është një fiksion. Me gjithë ato e di në kohë që unë nuk jam ti. Pra e dim që në këtë aktualitet, neve jemi identitet e disitë për të taktuara. Por një kohë që dim që kjo aktualitet nuk është një aktualitet i përherë shumë i mbyllur dhe autoreferencial. Kjo aktualitet përmban pikërisht në diferencim të vazhdueshëm që ndodhë në të virtualis. Prandaj, teksa unë e di mirë që nuk jam ti, një kohësisht e di që nuk ka një unë, e di që unë jesh një tjetër, sepse vazhdimisht këto pasha virtuale diferencojnë. Tani, për të ardhur tek termat që përdore, ti, deterritorializimi dhe riterritorializimi, edhe pse aty, si tu ashtë përdoren, i shtoj një nuancë, saj që po thëmë, i shtoj një nuancë filomos në aspektin e geofilosofisë, po kjo është prapë një kapitull më vete, interesant për të trajtuar, në fakt një hetë tjetër. Këto deterritorializime dhe riterritorializime nuk janë që tjetër dhe diferencime të kësaj virtuale, të kaktuale dhe anasjel. Në më thëmë, kjo tani, qëpar do të qëtë? Në qofë se me flasim për tipa psikosocial, tipologi, identitete, psikosocial, atëre që ndrojmë strikt të kvafshë i aktualis. Në një kojë që për të kuptuar qëpar për ndodhë të aktualia, pse për ndodhë të gjithë të aktualia, duhet të bëjmë rrugëtimin drejt diferencimit të virtualitetit. Këtu ne hasim konceptet e deterritorializimit, pra një pikërisht diferencimi, një dalje nga një sistemi aspekt që kufizon, si që kufizohet identiteti, kemi një deterritorializim, pra një mbërje tjetër me tjetër. Dhe më pas një riterritorializim, që nuk është asë njëherë këthimi aty ku ishë, por një diferencim të radhë në dalu e shmëri prej tjetërit, në shmëri prej kësaj tjetërit në kuptimin heterosit, të tjetërit në doa mos njerëzo. Dhe në këtë kuptim, pra,
deterritorializimi, riterritorializimi që ndrojnë në raport me psikosocialin si transcendentali, dhe të thoshim, me, ose si virtuali, më sakto transcendentali për të bërë më gjerësisht të kuptushme, në raport me empirikë. Pra, mbart një arsye të mbërjes deterritorializimi, riterritorializimi, tek ata që i shumë tipa psikosocial, apo tek fenomene dhe mesem që janë tashmë të aktualizuar. Për të bërë edhe një loj përmbyllje të qërës filozofia, të Deleuze dhe Guattari, dhe dojnë t'ju pyesja, qërë nuk është filozofia dhe kur njës liria e sajnë? Çfarë nuk është filozofia? Edhe kjo është pyetje jo vetëm që të është shumë sfiduese, por që kërkon edhe një autoritet që nuk më takon mua. Çfarë nuk është apo çfarë është? Gjithatë, pa marrë në një autorësi, mund të themi se filozofia nuk është, thotë Deleuze, dhe se që është keq kuptuar shpesh herë se kemi se është, nuk është as soditje, nuk është as reflektim, nuk është as komunikim, nuk është opinion, nuk është menaxhim, e tjerë mund të shtenë gjitha këto, po përmes këtyre tri emotive klasike që bën Deleuze, se thua se të tjerat janë nën renditje. Nuk është sepse filozofia nuk duhet identifikuar me këta universal, vetë ta universal, pak si aktualja kërkon shpjegimin e vetë genetik të virtualje, edhe ta universal kërkon shpjegimin e tyre si, pse janë universalizuar, qëpar i ka bërë, i ka sjellë në një domos të shumë një existen, nëse është e tyre. Dhe atëre, ajo që ka e karakterizon filozofin për Deleuze, është krijimi. Do më thëmë, nuk se të thash, dakord, ekziston një kulturë filozofike, ekziston një traditë filozofike, por nuk mund të themi se ekziston mendimi filozofik. Mendimi filozofik është gjithmonë një mendim për të krijuar. Imperativi i filozofisë, një lloj se i artit, një lloj se i shkencës autentike, është krijim. Por ajo çka e dallon, si themi, specifikisht filozofinë është që në të rast, dhe fjallë për një trim, konceptesh, në dalim, për shumë, nga arti, së përzojmë, që nuk do të prodhoj koncepte, si pas dhe lëzit gjithmonë, por do të prodhoj percepte dhe afekte, të cilat gjithashtu nuk janë për të ngatruar në perceptive dhe afektive. Pra, kemi një shëndrim në statutin ontologjik të ndihimit, një shëndrim original të dhe lëzit. Shumë dhe indikuar në naturisht në filozofi e perspektive që sidomos merë hovme në profundi, e gjithë atë të Deleuze nuk pranon se të tua që të përstitet në shërthullin e fenomenologjis e perspektive, ta nuk dëshiron të jetë nga të rushu me një fenomenolog, e perspektive qofte dhe të bëhet një filozofie mishit, ajo si është e trupit, në përtasmo e një mishit, e një mishit ontologizuar, e një mishit që mund qëhet mishit i botës, prapë është, e të përash, mishit është tepër i brisht për të mbajtur do të ato që e përqojnë, ato që e përshkojnë. Dhe del pra me një koncept, një koncept, a je prodhënë si koncept perceptit dhe afektin, por do që perceptit dhe afektin e ma kryohen në artë, dhe janë, si të themi, specifikat autentike të ndihimit. Ku veçantia është sigurisht që nëse nuk ka perceptim që të mos implikoj subjektin perceptivës, edhe pse ky subjekt është një subjekt i dyfishtë, opak, problematik, sepse teksa percepton është një kohësisht i perceptuar e tjerë, po gjithësi është një subjekt, edhe pse i qartë është një subjekt, percepti si pas Deleuze-it është tashmë një ndihim që qëndron në vetë vetë. Në më dhe një ndihim që përjashton sa subjektin që ka sjell në eksistent, a që dhe subjektin që përjeton, pra subjektin spektator, ose subjektin ledzues, ose subjektin tekst. Dhe
Në që pëse kjo është veçoria e artit, pra arti i madh, ka misionin dhe vokacionin për të prodhuar ekzistenca që shëndrojnë në vetë vete si percepte dhe afekte, dhe që kjo është janë të mirë identifikuar ato vepra të mëna që është ja dali, filozofia duhet të krijoj koncepti është temi operatori specifik i filozofisë. Kjo nuk do të thotë që nuk lidhen, bëhen koncepti, se diku thuhet koncepti është autoreferencial. Është autoreferencial në raport që kemi me këtë planin e aktuales. Kjo është autoreferencial në kuptimin që nuk jetë e merë me ekzistencën në përgjithësi dhe me ekzistencat specifike, me modalitetet specifike të ekzistencës në veçantë. E pare punës, në qofse koncepti nuk ka një shtrëngim dhe një ndikim shtrëngues tek ekzistenca, po pse ekziston. Do të thonë është një shpikje arbitrare, rrjedhimisht e evitueshme. Dhe kjo për Deleuzin është të mundur përmes lidhjes specifike dhe tepër të ngushtë që ka koncepti me probleme. Do të thonë çdo koncept krijohet për të përgjigjur një problemi dhe më pëlqen shumë si e përkufizon kështu problemin Deleuze, është një përkufizim me konotacione bergsoniane, e merr dhe ripërpunon për Bergson, problemi është si themi dimensioni ontologjik i konceptit. Pra, koncepti fiton një dimension ontologjik pa lidhje së domosdoshme që ka me probleme. Që do të thotë? Që do të thotë që pikërisht është përmes problemit që koncepti kalon në ekzistencë. Është përmes problemit që koncepti propozon një zgjidhje ekzistenciale. Është pra përmes problemit që ekzistenca dhe koncepti bëhen të domosdoshëm njëri për tjetrin. Nuk bëhet fjalë për koncepte abstrakte që rrinë në hiperuranium dhe që jo, burimi i konceptit dhe destinimi i konceptit është gjithmonë ekzistenca. Për sa kohë që i përgjigjen një problemi dhe problemi si dimension ontologjik i konceptit është gjithmonë një problem i ekzistencës. Jo i ekzistencës në përgjithësi. Të fola për modalitete të veçanta të ekzistencës, dhe kam fjallën, kemi pra nga njëra në koncepti, dhe nga nga tjetër, ka operator të tjerë, pra motra të tjera, ka oide. Kjo do të thotë që koncepti është edhe në një rezonim, në një interesim, në një sistemi interagim, një ndërveprim të vazhdua, shumë me këto të tjera. Koncepti natyrisht e shpluhuros, e thot, do të kap diçka, do të rrok madje, do dhe të nuancoj diçka të percepti dhe të kapet. Si kundër, mund të ndodhë fare mire kundër, që një percept dhe një afekt, të mundohet të thonë për mes gjuhës një ndjesore që ato në shurojnë, një koncept. Për shumë, dhe është interesant, të si dhe lezë insistonë, se nuk ka artë, të pasti, të të mos jetë i temeluar ontologikisht të ndjorja. Atëherë vjen pyetja, po arti abstrakt është arti abstrakt. Në përgjigje e Deleuze, pra, duket që shija e tij nuk është për artin abstrakt në klasicitetin e vet abstrakt. Por për te kësaj, e megjithatë arti abstrakt prap nuk është koncept. Nuk pikturohet të bëjë një koncept. Ajo që ka pikturohet është gjithmonë një percept i një koncept. Pra, edhe në këtë rast, arti abstrakt është një percepti, një koncept, nuk mund të jetë vetë koncepti. Në të njëjtën kohë, marrim për shembull filozofin Deleuze, teksa komenton pikturën e Baconit, apo shkrimet e Virginia Woolf, apo një artist që ka për zemër, dhe çfarë bën? Konceptualizon percepti dhe afekti që ata i kanë dhënë, që i kanë dhënë në pajë, i kanë dhënë ekzistencë, i kanë dhe një dimension pahu, i kanë një tijat në pahu. Pra, në të kuptim, filozofia nuk është kurrë vetmuar dhe as autoreferencial. Nuk është asgjë që ka të bëjë me një mbyllje. Për kundrazi, misioni i saj, një lloj si i artit, një lloj si i shkencës, është të hapë çdo zonë të mundshme të mendimit. Dhe për të menduar, janë edhe zonat për të rastë, që më të ndjesorës. Konceptit dhe të mendoj ndjesorën, dhe të mendoj për mes konceptit, jo për mes
Perfekt. Vetë percepti, në mënyrën se si e shpjegon Deleuze, pra që është një shpjegim filozofik, është një koncept, në ne flasim për një koncept të perceptit të tërë. Por, statuti ontologjik i perceptit nuk mund të ngatrohet në atë koncept. Dhe në këtë kuptim, pra, ajo që e veçon filozofin, për që një kosisht të bëmë bashkëmistare të artit, taoides një, dhe të shkencës, taoides dy, në shpikër një shkencës, është një koncept që nuk në trot, as me funksionin dhe as me perceptin e afektin, por janë në një në fundi të vazhdushum, pa humbur asnjë specifikitetin. Zoti, mu duhet ju falenderoj shumë, dhe që na kushtuat gjithë këtë kohë edhe për këndvështrimin tuaj që në sollët si redaktor i librit Çështë Filozofia dhe Lëz dhe Guattari. Ishte me vërtet në kësi që kisha sot të ftuar, dhe ju falendoj shumë dhe njerë. Falem dhe dhe t'juve, është të kësi dhe përmë. Pse që t'kemi dhe bashkëbisedimet të tjera në të armë. Falem dhe shumë dhe njerë, dhe falem dhe shumë gjitha rata që në ndoqen. Ju pafshim. Ju pafshim.